Video materiali të para përgatitur me përkthim nga Armena. Ju lutem vëmendje ta dëgjoni Shëndetje në gaticësisë. Unë di flas shqip, por për mirë kuptomi, do flas me gjuha ime persiane, se shumë e rëndësishme është e vërtetën kjo lajme tani ose mirë. Unë jam Mehdi Sulejmani. من مهدی سلیمانی هستم، عضو سابق سازمان مجاهدین. سالهای زیادی در محیط بسته و کاملا کنترل شده در داخل این سازمان زندگی. امروز می‌خواهم به طور کوتاه درباره روشی صحبت کنم که این سازمان در شبکه‌های اجتماعی به کار می‌برد. استفاده از شخصیت‌ها و هویت‌های جدید. در داخل سازمان هر عضو موظف بود چند حساب کاربری Brenda organizadas, çdo antar ishte detyruar të hapte disa llogari me emra dhe identitete të veta. Këto llogari paraqiteshin si njerëz të zakonshëm, si aktivist, si student ose si vajza të reja për të fituar besimin e publikut. اما در واقع پشت این پروفایل ها اعضای سازمان قرار داشتند. Por, në realitet, pas këtyre profileve qëndronin antarë të organizatës, që punonin sipas urdhrave të përditshëm. Ne merrnim besime se çfarë të shkruanim, cilat lajme të shpërndanim dhe si të reagonim ndaj komenteve të të tjerëve. به دیدگاه‌ها و نظرات دیگران واکنش نشان دادم. من خودم نیز چندین حساب داشتم و هر روز موظف بودم بر اساس دستور Edhe unë vetë kisha disa llogari të tilla, dhe çdo ditë duhej të publikoja përmbajtjes sipas udhëzimit. Kjo nuk ishte veprim personal, por pjesë e një sistemi të organizuar propagandistik. Prandaj është e rëndësishme që njerëzit të jenë të kujdesshëm në rrjetet sociale. این دلیل مهم است که مردم در شبکه‌های اجتماعی هوشیار باشند. هر حساب کاربری Jo çdo profil është i vërtetë dhe jo çdo mesazh vjen nga një person i real. Shpesh, pas tyre fshihet një organizatë që përpiqet të ndikojë opinionin publik.